Sa mbështetje e gjen në Kosovë, jo vetëm ky marshim tani, zonja Hoxha, por edhe në tërsi platforma Liria ka emër. Sa mbështetje e gjen në Kosovë? Politikisht flas, por edhe në radhët e mbështetjes popullore. Tani platforma Liria ka emër nuk është kompozim politik, pavarësisht që unë jam në petë politik, ne kemi nisur atë në aspektin civil, jemi një grup i njerëzve. Si, nga skena artistike, aktor të ndryshëm, si që është Visar Freziu, fotograf, Lyrical Sun, këngëtar, pastaj Fatmir Spahiu, aktor dhe regjisor, Burbuqe Berisha, regjisorja e njohur e Kosovës, se cila tashmë është e ndjerë, unë dhe grupet të tjera që janë bashkuar të aktorëve intelektual dhe të aspektit kulturor, ndërkohë kur ne kemi punuar, faktikisht të ndërtojmë një brum mbi idenë se çfarë ka qenë lufta shkrimtare e Kosovës për të prezentuar edhe për 30 dhe për 20 vjeçarët e 23 vjeçarët e lindur pas luftës në Kosovë, cilët nuk e kanë idenë se në çka ka kaluar gjenerata jonë. Por që në fakt, edhe kjo nis, e cila ka qenë më shumë nis, shpalosis edhe mbështetëse për vlerat e luftës dhe lirin që e gëzojmë sot, është marë si adut që në kërkesën e aktereve të kushtisin të Kosovës që të lirohen me kusht, është përdorur edhe kjo si ide që ne po mobilizohemi që të ndikojmë tek dëshmitarë. Andaj, tani, kur me 3 prill veç fillon gjykimi dhe dosjet duhet jenë të kompletuara të mbyllura, ne nuk po bëjmë asgjë për të penguar drejtsinë. Ne krejt që ka po flasim dhe qëfar po thrasim për bashkim dhe solidarizim të gjithë spektrit politik, por edhe të krejt organizatave tjera, qosh në ato të dalën nga lufta, të invalidve, të veteranve, familjarët e të zhdukurve, viktimat e dhunës seksuale dhe gjitha familjet që kanë zgjedhur me jetu në Kosovë edhe pas luftës, sepse shumë prej tyre kanë pëshku refugjat dhe nuk janë këthy më, ne i thrasim që të solidarizohen dhe të bashkohen në marshin për drejtësi. Për ndryshe, platforma është e hapur, nuk është as e regjistruar, as i organizatë e shoqërisë civile, thjesht është një grup i njerëzve vullnetmit, të cilët mbledhin dëshmi dhe krijojnë komunikim të ri mbi historinë e Kosovës, mbi të lavdishmen luftën shqiptare të Kosovës. Ne jemi të vetëdijshëm që nuk ka ardhur liria vetëm nga lufta jonë për liri, kanë ndihmuar edhe aktorët ndërkombëtar, edhe NATO, po pa mobilizimin tonë shoqëror në atë kohë. Unë besoj që edhe aktorët ndërkombëtar nuk ishin reaguar.